Dukidaso, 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 Dukidaso. Mami gjithherë më thot, a po kthehem, hajde kthehem, këtu jeta ma e mirë. Do me thonë, e diskutoni në familje që me u kthy. Gjithmonë. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni, a jeni mirë? Mirë, faleminderit ju. Mirë, faleminderit. Jemi prej emisionit 05, jam sheshin e Ferizajt me dhuru shpërblime një çantë gratis nga Duki Daso. Po. Por e kemi një lojë, për me fitu çantën, a mundeni me thonë 10 herë Duki Daso? Ndoshta kjo vojza më e re e provon kjo? Duki Darsëm? Po, 10 herë. Duki... Okej. Duki Darsëm, Duki Darsëm, Duki Darsëm. Duki Daso. Daso? Po, Duki Daso. Duki Daso, okej. Hajde pi fillimi. Okej. Cila doni po e mendua ndoshta më e lehtë për vojzën. Vazhdo, okej. Duki Daso, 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 Duki Daso. Në rregull, faleminderit shumë, kënaqësi që u ndalët. Faleminderit edhe juve. Veç ta marr kuponin edhe jeni fituese e një çante nga Duki Daso. Duki Daso e gjendi e gjeni në Village. Village. Okej, shumë Faleminderit shumë, kënaqësi që u ndalët. Edhe- Prej prej nga jeni? Ferizaj të Jetoni në Ferizaj? Gjermani. Gjermani. Po, Tash e sa vite jeni në Gjermani? që afër 30 viteve. Sa shpesh veni në Kosovë pushime? Vim një herë në vit, ka një herë dy herë në vit, ma shumë s'kemi ku. Kjo është vojza juaj? Po, Apo më tregon sa po të pëlqen Kosova ty? Shumë mirë, shumë kam qef me ardhë. E çka po të pëlqen më shumë ti? Ferizaj, qyteti, atmosfera, gjithçka na njerëz. pëlqen Kosovë. Gjithçka. Rregull, po më vjen mirë. E keni menduar ndonjëherë vojza po besoj ka lind atje? Ka lind atje, po. E keni menduar me u kthy me jetu në Kosovë apo është e vështirë shkaku që? Mendojmë. Mami gjithherë më thot, a po kthehem, hajde kthehem, këtu jeta ma e mirë. Do me thonë, e diskutoni në familje që me u kthy. Gjithmonë, gjithmonë. Ashtu. Rregull, faleminderit shumë. Kënaqësi që u ndalët. Respekt, kaloni sa më mirë. Natën e mirë. Faleminderit shumë.